Dhe në këtë bilans të këtij përvjetori të 21 të çlirimit të Kosovës, natyrisht nuk mund mungoj zëri atyre që e bën këtë të mundur. Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe nëse ka një figurë e cila e simbolizon pas Bill Clinton, pikërisht ato që ndodhi në Kosovë pas datës 10 qershor, është pikërisht një nga figurat më të dashura sot në Kosovë. Imagjinoni që prej vitit 1999 dhe deri më sot, një përqindje e madhe e fëmijëve që lindin djem në Kosovë marrin emrin Wesley. Në respekt të Gjeneralit Wesley Clark, komandanti i trupave amerikane në Evropë, i cili udhëhoqi operacionin ushtarak pra të çlirimit të Kosovës, të largimit të gjithë trupave serbe nga territori i saj. Unë, zotin Clark, e kam intervistuar vite më parë në Tiranë, kur ai erdhi në Tiranë në vitin 2008, dhe kam kënaqësinë ta kem sot sërish në program. Gjenerali Clark, faleminderit që jeni sërish me mua sonte. It's a pleasure to be with you. Është kënaqësi që jam me ju. General, vitet kanë kaluar, por ju e keni mbajtur interesin për Kosovën, e keni mbajtur interesin për shqiptarët. Çfarë kujtoni sot 21 vjet më pas nga ato ditë të nxehta të qershorit 1999? I remember almost everything from this campaign because it was one of the most difficult një nga më të sfidat më të vështira të jetës time, veçanërisht ditën që nisën sa të lumtur ishim, sa mirënjohës ishin shqiptarët për mbështetjen nga liderët e Shqipërisë, por gjithashtu ndjeshim keq për njerëz që humbën jetën, 900.000 njerëz që erdhën në Shqipëri, qindra njerëz që luftonin në male, pra ditë që ishin kohë shumë të vështira dhe kishte emocione të përzira në atë kohë, nuk do t'i harroj kurrë atë periudhë. General, sigurisht që ato kanë qenë ditë vështira, më pas besoj ju kujtohet trupat ruse të cilat ju drejtuan aeroportit të Prishtinës, një garë mes tyre dhe trupave britanike të komanduara nga generali Sir Mike Jackson. U duk sikur bota ishte në prag të një lufte të tretë botërore, e cila po shpërthente në Kosovë, apo jo? Oh, that was a silly comment made by a British general. Po, ishte një komenti për... like a Third World War. Por nuk kishte të bënte me një luftë të tretë botërore. Ishte një operacion i veçantë që synonte të mbronte Kosovën. Pra, trupa ruse mund të kishin pushtuar pjesën veriore të Kosovës, pjesën e lumit Ibër, dhe t'i kërkonin forcave të NATO-s të largoheshin dhe të ndalin Kosovën. Dhe generali britanik nuk po e kuptonte çfarë po ndodhte, por arritëm ta zgjidhnim problemin dhe të shpëtonim situatën për NATO-n dhe për popullin e Kosovës. General, cili ishte momenti më i vështirë i juaj si komandanti atij operacioni ato ditë? Pra, pati një moment delikat, le themi, gjithë situata ishte, le themi, në fije të perit, në një varje në një vit të hollë, të kuqe, po ishte një moment kur situata, le themi, mund të dilte jashtë kontrollit? NATO nuk priste që Slobodan Milošević të luftonte kundër NATO-s. Ajo që ne donim është që të vendosnim një operacion paqëruajtës brenda Kosovës, ashtu si në Bosnje, që do të ndalonte gjakderdhjen, por presidenti Milošević dëgjoi rusët. Mendoj se ai kujtonte se Kosova ishte pjesë e Serbisë së tij, që nuk mund ta humbte, por populli i Kosovës
nuk donte të jetonte në dominimin serb, pra pjesa më e madhe e popullit të Kosovës, dhe kur kjo filloi, Miloševići dhe serbët e tij nuk kishin mbështetje popullore dhe kur nisi fushata dhe popullata lokale dinte se nuk do të përfundonte derisa serbët dhe qeveria serbe të largohej nga Kosova, dhe kombet e NATO-s nuk e kishin këtë në mendje në fillim, por ja ajo ndodhi përfundimisht. Pra kishte momente ankthi politik, kishim dy avion të cilët u qelluan, por pilotët shpëtuan, kishte momente të tmerrshme kur pilotët tanë bënin gabime dhe sulmonin shënjestra apo shqiptar të pafajshëm që përpiqeshin të largonin nga vendi. Ne kishim në plan të dërgonim 10.000 trupa amerikanë nëse do ishte e nevojshme. Dhe Miloševići nuk do kishte shans të fitonte. NATO nuk do të hiqte dorë derisa ta zgjidhte këtë problem. Staging out of Albania and becoming ever more effective on the ground. Gjithashtu trupat e UÇK-s po bëheshin më efektive në terren. Dhe atë bëri ai, pra u largua në fund. General, sigurisht viti 1999 ishte një vit i rëndësishëm për shqiptarët, por kujtoj që vitin 1999 ishte vit i rëndësishëm dhe për amerikanët. Një presidenti atëhershëm Bill Clinton, i cili po i nënshtroi një procesi impeachment, pra shkarkimi, dhe shumë jo dashamirës mendonin që temi operacioni ushtarak amerikan në Kosovë më shumë se sa ishte në interes humanitar të shqiptarëve, apo geostrategjik të shqiptarëve, ishte më tepër një scapegoat, pra një spostim vëmendje nga situata politike në Amerikë. Sot që ne flasim, kemi një situatë ngjashme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në një vit elektoral, vit të rëndësishëm elektoral, dhe paralelisht me këtë shikojmë një proces fort lobimi amerikan për një marrëveshje përfundimtare midis Kosovës dhe Serbisë. Edhe sot po flitet se më shumë se sa për interes të shqiptarëve apo të një zgjidhje përfundimtare të situatës midis Kosovës dhe Serbisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë më tepër një interes politik, një interes elektoral. A kanë krahasim dy situatat dhe le të themi brenda një diskutimi politik, ku ndahet interesi amerikan nga interesi për të mbështetur shqiptarët? In the summer of 1998, në verën e vitit 98, kur ai nisi, kur vendosi që luftimet në Kosovë duhet të ndalonin, dhe ai nisi një mision diplomatik përforcuar nga kërcënimet e NATO-s për të bindur Miloševićin që të jepte fund luftimeve në Kosovë, dhe kjo ishte në të mirën e të gjithë rajonit. Dhe kjo u bë gjatë një periudhe kohore dhe nuk kishte të bënte fare me zgjedhjet. E dinte shumë mirë se çdo konflikt do të godiste më shumë atë në zgjedhje se sa kundërshtarin. Operacioni ushtarak ishte i suksesshëm dhe sollën paqe në rajon. Nuk mund ta krahasoj me atë çfarë është duke ndodhur sot. Sigurisht është në dorën e Kosovës dhe të rajonit për të vendosur se cila është më e mira për ta, dhe jam i sigurt se diplomatët amerikanë të përfshirë përpiqen të gjejnë një zgjidhje. Por jam pak i parehatshëm që kjo nxitje ka të bëjë me një arritje përpara zgjedhjeve, sepse ndryshe nga rasti i Kosovës, ku nuk kishim pritshmëri se kjo do ta ndihmonte nga ana politike Bill Clintonin, sot është shumë e mundur që presidenti amerikan beson se ndoshta një marrëveshje do ta ndihmojë atë politikisht.
pluses and minuses of an agreement. Nuk dua të mendoj për pluset dhe minuset e një marrëveshje, por çfarë do që të ndodhë is good for the people është mirë për in the popullin region, në rajon. and especially these people Dhe who are going veçanërisht to have to give up their homes njerëzit që and duhet të move, largoheshin nga shtëpitë e tyre be forced to give up their apo homes and move që detyruan if të there's a largoheshin. change in the borders. Nëse do të kishte ndryshime kufinj, këtë i kemi parë të ndryshime të negociuara në të kaluarën, And typically they bring a lot of human Dhe hardship, suffering. kanë sjell vuajtje dhe zemërim mes njerëzve dhe në këtë rast, This is a problem that has ky to është një be problem looked at që duhet të as shikohet part of the ongoing process. pjesë e një procesi që vazhdon. The way I would look at it is I would insist that people that wanted to move should be given the opportunity Pra to do njerëzit so që and be duan të compensated lëvizin, for the move du të jepet mundësia ta bëjnë këtë, të giving up kompensohen, their land, që të move dorëzojnë to tokat e tyre, But të largohen në një vend This tjetër, is por all part and parcel of the leadership kjo është and the pjesë people in the country, so I can't say që duhet të anything more zgjidhet about it. nga leadershipi dhe nga njerëzit në vend, dhe nuk mund të them ndonjë gjë për këtë temë. Pra me sa kuptoj, Gjeneral Clark, ju nuk keni shumë pro një marrëveshje që do të përfshinte korrigjim kufish, apo jo? Well, first of all, I haven't Së pari, seen nuk e kam details about parë the detajet border e korrigjimit but kufive, also I'm not on the inside of this dialogue. dhe nuk jam brenda këtij dialogu, So I'm not pushing for a border dhe correction. unë nuk po nxis but për I'm një not korrigjim standing kufish, away from it either. I por think as this nuk po is largohem first prej and saj, foremost është an pikë së internal pari political matter një çështje that the e brendshme leadership and the politike people of e Kosovo leadershipi dhe have to popullit të Kosovës që resolve duhet ta themselves. zgjidhin vetë, And I support dhe whatever unë that mbështes decision is. çdo vendimi që ata mbështesin. General, ambasadori Gjeneral, i cili është, le themi, dërguar i drejt për drejt i presidentit Trump për këtë çështje, themi ka dhe një të dërguar tjetër që e shoqëron, që është zoti Palmer, i cili është i dërguar i departamentit shtetit për të njëjtën çështje. Pra është hera e parë që kemi dy dërguar amerikan për të njëjtën çështje. Zakonisht ne jemi mësuar të shohim vetëm i fytyrë. Fakti që Shtetet e Bashkuara kanë dy të dërguar tregon që ka një ndryshim midis qëndrimeve gjeostrategjike amerikane që i mbështet dhe i përfaqëson në mënyrë konservatore Departamenti i Shtetit dhe agjendës politike të një presidenti i cili mund të kërkojë rizgjedhjen dhe të përdori dhe të themi suksese në tavolinë, siç mund të jetë një marrëveshje Serbi-Kosovë në favor të fushatës tij elektorale? I'm not sure what it means that there are two different envoys. Nuk e di nëse mund të themi që ka dy të dërguar të ndryshëm dhe nuk jam brenda So I can't tell you nuk mund të them ndonjë gjë për këtë proces or the details ose për detajet e asaj që po diskutohet the recommendation. apo për rekomandimet që janë bërë. So I'm sorry, I know it's a Pra, më vjen keq e di se është një çështje shumë e rëndësishme për popullin atje, por part of that. nuk jam pjesë e saj. I will tell you this. Do t'ju thoja këtë, Rumors se ka pasur thashë theme për para nisjes së fushatës se President Milosevic presidenti Milošević would call off the army do të largonte ushtrinë dhe të tërhiqte and give up the trupat southern part of dhe të Kosovo. jepte pjesën jugore të Kosovës nëse mund të merrte pjesën veriore të saj. We felt at the time Por ne menduam në atë kohë se ky nuk ishte një propozim realist apo një ide e mirë, so it was never Ndaj, seriously offered to nuk u NATO, ofrua and, seriozisht and në NATO tek never NATO really considered. dhe NATO nuk e mori asnjëherë në konsiderat. Seems like Por duket it's se an idea that's është një ide që vazhdon të jetë e pranishme mes disave dhe duhet të zgjidhur mes proceseve politike dhe fal Zotit, democracy and demokracia në Kosovë dhe populli mund të shpreh pikpamjet e tyre me pluset dhe minuset e tyre territorial swaps. për ndryshimet e kufive. Wow, kjo është një deklaratë shumë e fortë që ju bëni, general, pra ju thoni që Miloševići ka qenë gati temi të çedonte Kosovën në shkëmbim të marrjes së veriut Mitrovicës, me sa e kuptoj, dhe atëherë Shtetet e Bashkuara nuk e pranuan këtë. Ndërkohë, ambasadori Gjeneral betohet dhe thotë që nuk ka një marrëveshje, aq më pak të ketë një marrëveshje për ndarje të Kosovës. Nga ana tjetër, ata që nuk e pranojnë një marrëveshje të tillë thonë se këtë marrëveshje po e mbështesin
pranë presidentit Trump, lobingje amerikane pro-ruse dhe pro-serbe. Ju keni një dijeni për një gjë të tillë? Well, I just don't want to. I have some private views. Unë kam pikpamje personale për politikën amerikane, por nuk mendoj se është e duhur për të folur për pikpamjen e mia politike për popullin në rajon në këtë shfaqje televizive, por mund të them këtë. Kam qenë shumë i zgënjur në 99-ën, mbasi vendosëm zonat e forcave brenda Kosovës dhe zbulova se në veriun e lumit të Ibrit, në Mitrovic, trupat nuk po bënin një punë të kënaqshme për të gjithë qytetarët. Pra shumë doktor shqiptar u detyruan që të largoheshin nga pjesa e veriut të lumit Ibër dhe takova ministrin francez të mbrojtjes dhe i thash se kjo është e papranueshme. Pra është një performancë e papranueshme nga trupat franceze dhe ishte ministri francez që urdhëroi që nga fillimi ka patur diskutimin në NATO se si do të zgjidhej e ardhmja dhe ministri francez i mbrojtjes tha që duhet të ketë një mundësi që forcat e NATO-s do të mbronin manastiret ortodokse greke, serbe, më fali, dhe ky ishte pra shembulli se si Aleanca nuk e shikonte dot situatën në mënyrë të njëjtë dhe kjo ideja e ndryshimit të kufive është prap e paqartë, por populli i Kosovës duhet të vendosë vetë se si do të zgjidhet ajo. Në fakt, general, ndoshta për herë të parë ky debat për një marrëveshje përfundimtare midis Serbisë dhe Kosovës, mënyra se si ky debat po imponohet në Kosovë, për herë të parë ka ngjallur një kundërshti nga një pjesë e mirë e opinionit publik, për mos thënë shumica e opinionit publik, dhe për më keq duket sikur për herë të parë në Kosovë, por edhe në Shqipëri, ka një frymë kritike ndaj mënyrës se si administrata aktuale amerikane po imponon këtë lloj debati. Nga ana tjetër sigurisht është dhe nevoja që pas temi 21 vjetësh çështja midis Kosovës dhe Serbisë apo shqiptarëve dhe serbëve të zgjidhet, pasi kjo është një çështje që mban peng të ardhmen e gjithë Ballkanit perëndimor. Dhe në fakt kjo nuk është një zgjedhje e lehtë, patjetër, pasi secili kërkon të mbrojë interesat e kombit vet. Gjithsesi kjo është një çështje shumë e gjatë për të diskutuar në një intervistë kaq shkurtër. Po të doja në fund t'ju bëja një pyetje fundit, përfundimtare. Ju folet për zhgënjimet që keni mësuar në Kosovë, në ditët e para që ju shkelet atje për shkak situatës, për plasjeve me rusët, me francezët, kuptohet që ka interesat ndryshme dhe edhe midis Europës dhe Amerikës për Ballkanin perëndimor. Megjithatë, unë doja të pyesja sa i zhgënjur jeni ju nga shqiptarët, Gjenerali Clark. Pasi ju investuat dhe riskuat karrierën tuaj ushtarake në një operacion që ishte sa ushtarak, aq edhe politik dhe historik. Thaçi, Haradinaj, Limaj, gjitha militant, politik, ushtarak që më pas u kthye në politikan, që u përballen me akuzat forta që kanë marrë përsipër sfidat forta gjatë gjithë këtyre viteve. Sa kanë ndryshuar ata që nga koha që i keni njohur ju dhe a jeni zhgënjur prej tyre? Look, I have still wonderful relations. Unë kam marrëdhënie të mrekullueshme me të gjithë popullin e rajonit. I wouldn't put myself Nuk ta vendosja veten of any political leader because every person's çdo vendimi i një personi what he believes he must do, apo çfarë beson se duhet të bëjë dhe pse duhet ta bëjë një veprim të tillë. That's particular unto them. Kjo është në dorën e tyre. Still an internal matter. Dhe kjo është një çështje e brendshme, sa mendoj unë, për popullin e Kosovës. Pra populli i Kosovës duhet ta zgjidhë dhe unë jam i sigurt se liderët politik në Kosovë
po përpiqen, po luftojnë për këtë çështje. Nëse do më kërkoni një këshill në këshill private, sigurisht që do jepja, nëse kam kuptuar situatën të plot. Ajo çfarë më kujtoj është gjeneroziteti i jashtëzakonshëm i qeverisë së Shqipërisë gjatë konfliktit. Më kujtohet që takoja ministrin Meta dhe kërkoja mbështetjen e qeverisë shqiptare për mbështetje dhe ata ishin shumë mbështetës dhe populli shqiptar gjithashtu. Duke pranuar kaq shumë refugjat nga Kosova, duke hapur shtëpitë e tyre, ishte një shenjë e jashtëzakonshme solidariteti dhe ishte mrekullueshme të shikoja këtë. Më kujtohet kurajo e ushtrisë qëndrueshme të Kosovës dhe liderëve politik për të nxitur çështjen e tyre për të larguar opresionin dhe shtypjen serbe në Kosovë. To janë kujtimet që unë kam. E di që kanë ndjenja shumë të forta, ndjenja patriotike. E di këtë duke jetuar edhe në pjesën lindore të Evropës. Kujtesa jeton për një kohë të gjatë dhe vetëm në pjesën jugore dhe lindore të Evropës. Demonstrations going on daily. And you might hear the discussion about taking down statues of Sot po diskutohet në SBA për të larguar dhe për të hequr statuja të ushtarakëve që luftuan në luftrat që sot konsiderohen tradhtar për SBA-n. Dhe sot kanë ndjenja të forta për më shumë se 150 vjetësh të konflikteve. 600.000 Amerikanë vdiqën gjatë luftës civile dhe mbas kësaj periudhe ka ende ndjenja të forta ndaj asaj lufte. Sot po diskutohet në SBA rivendosjen e emrave të porteve në pjesën jugore të SBA, sepse ishin vendosur nga general të Konfederatës, por u vendosen me emrat e këtyre generalëve. More than 80 years. Më shumë se 80 vjet pas luftës. So here we are 21 years later. Pra, kaq shumë vite më pas. Pas një konflikti shtypës, populli i Kosovës, ndjenjat padyshim që do jenë të larta dhe çdo diplomat nga jashtë që angazhohet në këto diskutime, duhet të kuptojnë emocionet, çfarë kam mësuar personalisht në Ballkan, kur njerëzit vdiqen, të afërmit të tyre nuk e harrojnë lehtë ose falin lehtë, dhe kjo vazhdon për 2-3 breza dhe nuk ka ndryshim me luftën civile të SBA-s, prandaj do të kuptojmë ndjenjat e njerëzve ndërsa ecin përpara në rajon. Dhe kjo do të ishte pika e fundit që do të doja të diskutoja. Gjenerali Clark, unë falenderoj shumë që ishit me mua sonte në këtë program ku unë kam patur më herët Kryeministrin e Kosovës, Presidentin e Kosovës, Ministrin e jashtëm Shqipërisë, cilin e kemi nga Kosova, praktikisht e kemi një shqiptar Kosove. How about that, për një ndryshim të madh situate. And how great it is to see the coming together into Europe, into a larger Europe, and a framework of rule of law and democracy. Pra populli i Ballkanit po synon tani të integrohet në Bashkimin Evropian, do jam besoj se kjo do të përfundojë në mënyrën e duhur. Faleminderit. Faleminderit Gjenerali Clark, faleminderit, po ja them pa përkthim, po i them Ton Kaçorit që falenderoj që më asistoi sot në këtë intervistë.
Mos t'ja përkthej fjalën faleminderit. Ju e dini çfarë do të thotë faleminderit në shqip dhe e dini se çfarë do të thotë faleminderit i shqiptarëve ndaj Gjeneralit Clark. Faleminderit shumë Gjeneral që jeni sot me mua dhe faleminderit edhe për librin që më keni dërguar, librin tuaj personal, ju falenderoj shumë. Thank you. Okay, are we done? We're good. Gjenerali Wesley Clark, i ftuar i fundit i këtij programi maraton, në cilin patëm kryeministrin e Kosovës, presidentin dhe ministrin e jashtëm të Shqipërisë, po dhe ai nga Kosova. RealStory kthehej sërish të hënën në ora 21. Deri atëherë nga unë Sokol Balla, natë e mirë.